Problemet e theksuara me demokracinë që ka shfaqur vitet e fundit Hungaria ka bërë që Parlamenti Evropian të ndërmarrë masa ndëshkimore ndaj saj. Me masat e sotme, Parlamenti Evropian ka nisur një proces që mund të çojë në përfundim në pezullimin e të drejtës së votës së këtij vendi në blok. Kjo është hera e parë që Parlamenti nis një proces disiplinor kundër një vendi antar, duke e treguar pakënaqësinë e thellë me disa pjesë të Evropës për politikat e ndjekura nga ana e kryeministrit të vendit Viktor Orban. Votimi në Parlamentin Evropian vjen në 9 muaj pasi Komisioni përdori fuqitë e tij për të nisur të njëjtin proces kundër Polonisë. Eurodeputetët e mbështetën votimin me 448 vota pro dhe 197 kundër, por Hungaria do të përballet me masa disiplinore vetëm nëse ato miratohen edhe nga liderët kombëtar të vendeve anëtare, një lëvizje që gjithsesi pritet të bllokohet nga Polonia. Masat mund të përfshin pezullimin e Hungarisë nga e drejta për votë në Europë.